Jam rikthyer, jam në 18:30, jam në panelin e dytë për solla Sevim Arbanën. Si kundër thash, edhe këtë panel e kam gjanë, sepse do të jem në vazhdimsi të panelit parë, por në një fokus tjetër. Madje do ta nis edhe këtë panel me një foto. Me një foto, nuk është foto promocion, është një foto sensibilizuese. Shikoni me kujdes foton që regjia shfaqi në këto momente. Kjo është një foto e zakonshme në pamje të parë. Por nëse do ta vrisni pak mendjen, për te kësaj foto të zakonshme, ka disa gjendje brenda saj. Ka histori, ka njerëz, ka dashuri. Një fëmijë me dashurinë e dy prindërve, në harmoninë e dy prindërve. Unë mendoj se e gjithë foto është një dashuri me vete. Kjo është ajo që do të ndëronte çdo fëmijë. Kudo ku ishte, në Tiranë, në Sarandë, në Milano, në Rom, në Paris. Sepse kjo ka brenda qelizën e vërtet. Dhe qeliza e vërtet është një familje e vërtet. E pra, do thoni juve, çfarë lidhje ka kjo foto me panelin në vim? Fëmijë me prindër, por pa përkujdesje. Mund të jesh brenda dy prindërve, në mes të dy prindërve në një familje qelizë, në një qelizë familje, dhe prap i e jashtë. Jashtë do thotë nuk i takon kësaj familje, sepse dhunohesh në një rast. Ose në rastin tjetër shikon se si nëna të dhunohet nga babai në sytë e tu. E pra atëre, kjo është ajo që quhet fëmijë e zhvilluar jashtë familjes. Por është menduar dhe kalojmë në stadin e përkujdesjes më pas të këtij fëmije, i cili nuk është se nuk ka prindër ose familje, por i ka dhe si ka. E pra do të flas sot për këtë që quhet në përkujdesja e fëmijëve me familje, por që merren dhe përkujdesohen nga familje të vërteta, nga njerëz që i duan këta. Megi Xhumari është koordinatore e projektit. E një projekti që ka startuar në formë pilot në 2010 fillimisht në Tiranë dhe më pas në 2016 u bëra fillimisht në Shkodër dhe më pas në Sarandë. Çfarë është kjo? Ndiqeni Megi, mi themi mbroma. Megi, faleminderit që Faleminderit për ftesën. edhe komplimente për çfarë keni bërë. Për gjithë ata që nuk e dinë, çfarë është kjo historia? Si lindi ideja që juve të krijonit këtë që po bëni? Në fakt, në lidhje me shërbimin e kujdestarisë, kemi një legjislacion, kemi kodin e familjes, ku e përcakton kujdestarinë, dhe kodi i familjes është që në 2003 që e përcakton kapitull të veçantë kujdestarinë dhe përcakton se çfarë është një familje kujdestare, e cila është një familje që ka dëshirë të kujdeset për një fëmijë për një periudhë të përkohshme, kur fëmia në fakt nuk e ka mundësinë të rritet pranë prindërve biologjik. Dhe në 2010, sikur se ju e thatë, ne nisëm projektin pilot në Tiranë me një projekt UNICEF-it, i cili në fakt rezultoi të formës së kujdestarisë me lidhje gjaku, se kemi dy forma, që do të thotë të afërmit kujdeseshin për fëmijën. Pra, kurtezja, hallat, xhaxhallarët kujdeseshin për fëmijën sepse prindrit nuk kishin mundësi, sepse kishim një mungesë të ndërgjegjësimit në fakt të shoqërisë që të kishin familje të interesuara. Ndërkohë që duke realizuar aktivitete të ndryshme ndërgjegjësimi, ne mund të themi që sot kemi disa familje kujdestare pa lidhje gjaku. Marrim rastin zero, do në rastin e parë të 2010-s në Tiranë. Të kujtohet? Në si lindi? Rasti i parë në fakt ka lindur në 2015, në fund të 2015. Si u gjet fëmia e parë? Do ishit ju që i gjetët, erdhi fëmia ke juve? Atëherë, fëmia ka qenë në institucion rezidencial të shtëpia e Foshnjës Tiranë, ku janë gjithë fëmijët që qëndrohen për shkaqe ekonomike dhe sociale, dhe ne bëm një vlerësim të fëmijëve, të arsyeve pse ata ishin vendosur, identifikuam disa fëmijë të cilët mund të vendoseshin potencialisht në familje kujdestare. Dhe më pas, në të njëjtën kohë, realizuam edhe aktivitete të ndryshme ndërgjegjësimi me qëllim që shoqëria ta njihte këtë shërbim. Dhe kështu që patëm pastaj familje të cilat shfaqën interes, erdhën zyrat tona, kërkuan më shumë informacion. Dhe kështu që familja e parë në fakt mbaj mend ka ardhur në dhjetor të 2015-s. Ishte një familje normale? Po, një familje normale. Intelektuale? Apo nuk është e thënë? Jo, me nivel mesatar. Me nivel. Kishin fëmijë ndërkohë? Në fakt familja e parë nuk kishte fëmijë. Okej. Ndërkohë që familjet e tjera që ne kemi pasur kanë pasur gjithë fëmijë. Do t'i marrim me radhë. Kjo familje e parë mori atë fëmijën nga qendra X. Sa e mbajti dhe si e trajtoi? Në fakt vazhdon të kujdeset për fëmijën, sepse në largësi, me korrespondencë apo në shtëpinë e saj, në familjen e saj,
Në fakt, sikur se e përmenda, në 2015 erdhën na kontaktuan si çift për të qenë familja kujdestare, kaluan një proces vlerësimi, trajnimi dhe një proces gjyqësor, që duke qenë se ishte rasti i parë në Tiranë një familje kujdestare pa lidhje gjaku, nisi në 2016 dhe përfundoi në 2017 si proces gjyqësor. Kështu që ku është dallimi midis kujdestarisë dhe adoptimit në rastin e familjes në fjalë? Ju bën gjithë këto vite fëmijës që qëndron këtu, a mund quhet i adoptuar? Nuk mund quhet i adoptuar sepse vazhdon marrëdhënien me babain biologjik dhe me vëllezërit. Ka kontakte me familjen biologjike dhe ky është një nga ndryshimet kryesore, që vazhdon dhe ruan marrëdhënien me familjen biologjike dhe nuk është në fakt qëllimi që ta shkëpusim nga familja biologjike, përkundrazi, të punohet me familjen biologjike që nëse një ditë familja biologjike i krijon kushte të mund të rikthehet te familja vet. Ekselente që ka si fakt. Ti marrim disa teknikalitete, se njerëzit janë shumë kurioz të dinë. Si operohet nga juve për familjet që do të jenë kujdestare? Hapni thirrje, bëni ndonjë njoftim? Jo, tashmë kemi bërë aktivitete të ndryshme ndërgjegjësimi dhe mund të ketë familje që shkojnë edhe drejt bashkisë në fakt, sepse bashkia është institucioni. Meg, që ta konkretizoj, marrim rastin tim. Unë jam vetëm me time shoqe pa fëmijë. Si do operoj nëse dua të marr nën kujdestari një fëmijë? Vike ju? Vjen tek ne, merr informacione për të kuptuar se ku qëndron shërbimi kujdestarisë, nga ndryshon nga vlerësimi dhe nëse jeni interesuar për këtë shërbim, vazhdoni me fazat e mëtejshme, që është faza e vlerësimit. Pra ju do kaloni një proces vlerësimi, familja juaj, sepse janë disa kritere që janë edhe në VKM. E vlerësoni juve familjen tonë? Ne një ekip multidisiplinar, po. Atëre, si është procesi i vlerësimit? Janë disa takime paraprake dhe vizita në familje. Nuk jam drogmen, nuk jam pedofil. Vlerësojnë shumë kushte. Në fakt, çështja e parë që vlerësohet është motivimi. Pse jeni të interesuar për të qenë familje kujdestare? Jam pa fëmijë, fëmijën time e kam jashtë. Dua të gjallëroj familjen. Ecim. Pyetje tjetër që do më bësh. Gjithashtu vlerësohet shëndeti fizik dhe mendor i prindërve, sepse sepse duhet të jenë të aftë. Kolesterolin e lartë nuk ndikon? Po nuk të kushtozon të kujdesurin e një fëmije. Strehimi duhet të ofrojnë kushte të përshtatshme. Kam një dhomë në dispozicion. Pra nuk duhet të keni kryer vepra penale, sepse sigurisht që kjo mund të ndikojë tek edhe nëse kam bërë dënimin, për shumë kam kryer një vepër, kam bërë dënimin. Nuk duhet të keni pasur histori të tilla. Ku ndikon kjo? Po ndikon tek mirëqenia e fëmijës dhe te siguria. Kështu që kjo është një tjetër kriter. Duhet të jeni të hapur të bashkëpunoni me familjen biologjike të fëmijës, se sikurse përmenda do realizohen takime më pas midis fëmijës dhe familjes biologjike dhe duhet ta pranoni këtë. Nëse nuk e pranoni dot që do e lejoni fëmijën të takohet me familjen biologjike, atëherë nuk mund të jeni. Atëherë ju kërkoni të jeni familje birësuese dhe jo familje kujdestare. I plotësova të gjitha këto kushte. Hapi tjetër? Hapi tjetër është që ju duhet kaloni një proces trajnimi, sepse të kujdesesh për një fëmijë që nëse vjen nga familje që ndryshon nga fëmija që janë për kujdesur nga për fëmija veten tuaj patjetër, sepse ky fëmijë ka kaluar trauma. Mund të ketë qenë i abuzuar vet apo mund të ketë parë abuzimin në familje, mund të vinë nga institucioni dhe të gjitha këto lëvizjet e fëmijës sigurisht që janë humbje dhe trauma. Edhe kështu që keni nevojë që të kuptoni se çfarë janë psikologët tuaj. Një ekip multidisiplinar, punojnë social dhe psikolog. Dhe trajnohen edhe burri dhe gruaja. Të dy. Patjetër se ata do jenë të dy kujdestar. Procesi i trajnimit zgjat? Ne kemi një model amerikan që zgjat 9 seanca, janë 9 tema trajnimi, nuk janë shumë të gjata, por janë të nevojshme që familja të kuptojë që është ndryshe të kujdesesh për një fëmijë që e merr ose nga familja biologjike direkte ose nga institucioni, sepse ka kaluar. Iku dhe kjo fazë, u plotësua, vim ke faza që unë marr fëmijën. Po, do përgatiteni për procesin gjyqësor, sepse që të merrni kujdestarin e fëmijës duhet që të kaloni një proces gjyqësor. Gjyqin e bëjmë me skujt dhe kujt? Janë disa palë. Pra, familja kujdestare është njëra palë, që është pala interesuar, është familja biologjike, që duhet të vi pjesë në procesin gjyqësor që të shpreh që është dakord. Jemi ne si ofruesit të shërbimit të kujdestarisë, është Bashkia Tiranë që gjithashtu ose bashkitë e tjera në këtë rast që kanë qenë të përfshira dhe njohin të gjithë rastin. Ka raste kur gjyqi nuk e pranon? Kur gjykata ne kemi pasur në fillimet tona raste që për shkaqe të ndryshme nuk kanë vazhduar me sukses. Supozojmë që vendimi është pozitiv dhe gjykata vendos ma japi i radhës?
Është gjithsesi gjatë kësaj kohe përgatitet fëmia për vendosjen në familjen kujdestare, sepse duhet bëhet në mënyrë shumë graduale. Nuk mund ta marrim humor vendimi dhe ta kalojmë fëmijën në familje kujdestare. Duhet ja lehtësojmë dhe duhet punojmë shumë me fëmijën që ta kuptojë këtë proces dhe bëhet në mënyrë sa më graduale dhe sistemohet fëmia pranë familjes kujdestare. Kur thoni sistemohet 24 orë gjatë gjithë javës, gjatë gjithë vitit? Gjatë gjithë kohës. Ka një marrëveshje të shkruar? Është vendimi i gjykatës. Është vendimi i gjykatës. Sa është afatikor që unë duhet ta mbaj këtë fëmijë? Nuk përcaktohet edhe në vendim gjykate, thuhet për një periudhë të përkohshme deri në fuqizimin e kushteve socioekonomike të familjes biologjike. Pra, në qoftë se familja biologjike i krijon kushtet për të kujdesur për fëmijën e vet, atëherë ai është momenti dhe familja biologjike duhet që t'i drejtohet gjykatës për ta marrë me vendim gjykatës, sepse kujdestarin tashmë e ka familja kujdestare. Dakord. Ishte vështirë në fillim në habatujet para për të qarë këtë mentalitet, ku po ma çoni fëmijën në duart të panjohura? Shumë e vështirë, sidomos edhe për familjet biologjike të këtyre fëmijëve ka qenë e vështirë për ta kuptuar ndryshimin e kujdestarisë nga bjërësimi, sepse është një koncept i ri. Nuk e kanë dëgjuar më përpara dhe kishin frikë se po ja merrnin fëmijën, se nuk do ta shikonin më fëmijën, do ta humnin pra fëmijën e tyre dhe kështu që ka qenë shumë e vështirë. Një nga sfidat që ne kemi hasur ka qenë pikërisht ndërgjegjësimi dhe edukimi i prindërve biologjik të fëmijës që do të vendosin në familjen kujdestare. Një sfidë tjetër ka qenë edhe procesi gjyqësor që unë e përmenda, sepse duke qenë se po flas për rastet e para, edhe gjyqtarët nuk e njihnin mirë procedurën ligjore që duhet ndiqnin dhe kështu që ka qenë një tjetër sfidë. Po ndiqnin këto momente, janë pa më ilustruese, po ilustrojnë atë që Megi është, duke thënë, jemi në një familje në paemër, të themi, raporti vështirë i nënës me fëmijën, skamja, ushqimi, keq ushqimi, derisa vjen më pas, në sekuencat më pas, familja kujdestare. Meg, ecim në ti. Është përndarë si fenomen ky tani mas gjithë këtyre viteve? Aktualisht po zbatohet ne së bashku me Save the Children, po e zbatojmë që në 2016 në Shkodër dhe që në 2019 në Sarandë. Se keni gjetur këto dy qytete? Po se edhe Shkodra në fakt së bashku me ne me qytetin e Tiranës në 2010 e ka nisur një pilotim, kështu që ka qenë gjithashtu në fillimet e veta që e ka pilotuar, kështu që ka pasur një kulturë dhe një histori. Keni statistika sa janë sot familjet kujdestare në Shqipëri që operojnë? Unë mund të them rastet që njohim, që në fakt ato janë të vetmet, prandaj po thoja që janë rastet që unë i njoh. Në Tiranë janë 3 familje kujdestare, në Shkodër janë 5 familje kujdestare. Dhe jemi aktualisht në procesin për të vendosur një fëmijë që është në një institucion të Sarandës që mund ta vendosim në një familje kujdestare. Jemi në proces. Atëherë, pyetja e drejt për drejt, edhe përgjigjen duhet të jetë. Nga 2010 kur startoi, në 2020 jemi vetëm me 8 familje kujdestare. Pra një shifër pothuajse inekzistente. Është e vërtetë që është një numër i ulët. Është inekzistente ta mendosh. Ka një arsye? Ka një arsye. Është në radhë të parë mungesa e ndërgjegjësimit, jo të gjithë e njohin që ekziston ky shërbim. Kështu që kemi nevojë të bëjmë sa më shumë ndërgjegjësimin e shoqërisë. Nga ana tjetër është mentaliteti dhe kultura jonë, që është e vështirë për ta pranuar, që të kujdesemi për një fëmijë për një periudhë të përkohshme dhe që ai fëmijë mund të largohet nga familja jonë. Në fakt, me shumë familje që unë jam takuar, pavarësisht se kanë qenë të interesuara fillimisht kur kanë dëgjuar për këtë shërbim, kur kanë kuptuar që është e përkohshme dhe që një ditë ai fëmijë mund të largohet, kanë hequr dorë. Pra kjo ka qenë një nga rezistencat e shumë familjeve, sepse nuk e pranojnë dot që do përballen me humbjen, pra me largimin e fëmijës nga familja e tyre. Po me largimin, po në të mirë të fëmijës. Në të mirë të fëmijës, po shumë e vështirë për shumë familje ta pranojnë këtë koncept dhe prandaj them që ka të bëjë shumë me mentalitetin dhe kulturën tonë. Marrim analizojmë të dyja tipet e familjes. Familjen e parë, që do ta nxjerri, çfarë tip familjesh janë? Në skamje ekstreme, janë familje e shtresës mesme, janë familje ku burri dhonon gruan, janë familje ku burri është pianec, është bigjosçi, çfarë tip familje është kjo e para? Familja biologjike. Ka shumë arsye. Mund të ketë probleme me substanca, ndaj varësia ndaj substancave, problemet ekonomike janë pjesë, sigurisht e shumë familjeve, problemet të shëndetit mendor, traumat që ato vetë si familje kanë, mungesa aftësive prindërore, neglizhimi që për shkaqe të ndryshme neglizhojnë
fëmijën dhe nuk i plotësojnë gjitha ato nevojat për cilët fëmijët kanë nevojë, kështu që janë një miks arsyesh që ndikojnë tek fakti që këta fëmijë nuk mund të rriten pranë familjet kujdestare. Cilat tip familje ofrojnë në këtë fenomen? Shtrese mesme me tendencë lartë, oligarkët, apo... Në fakt është interesante se ka qenë një shtresë e mesme e cila ka qenë dhe është shprehur për të qenë e gatshme për të ofruar një shërbim të tillë. Deri tani, sigurisht unë them bazë të eksperiencës së deri tanishme. Kur quhen shtresë e mesme, bie që burrat janë administratë, njëri mësues ose tjetri në punë të ndryshme që kanë nivel mesatar të ardhurash. Dhe kjo është interesante në fakt. Nuk është interesante, kjo ka të bëjë me disa fenomene të tjera, ajo që quhet shpirti i madh. Filantropi, për kujdesje, humanizmi. Është ai humanizmi që s'ka të bëj. Mund t'jesh miliarder dhe nuk je human. Mund t'jetosh me minimumin e mundshëm dhe mund të presësh një fëmijë në Hallexhi, bashkë me hallin e fëmijës tënd. Jeni të kënaqur me trajtimin që po u bëhet këtyre fëmijëve? Po, në fakt jemi shumë të kënaqur pavarësisht se kemi një numër të vogël, është e rëndësishme që ne të bëjmë vendosje të sigurta, pra të jemi të sigurt për vendosjet e fëmijëve në këto familje. Si testoni këtë siguri? Si e monitorohen? Monitorohen nëpërmjet takimeve të ndryshme, nëpërmjet vizitave të ndryshme. Po, me fëmijën ose pa fëmijën, në varësi të situatës, duke takuar edhe nëse fëmia është në kopë është me edukatore, nëse fëmia është në shkollë, duke takuar mësuesit, pra është një monitorim i vazhdueshëm që i bëhet familjes kujdestare, jo vetëm për të siguruar që fëmia është i sigurt, por edhe për ta mbështetur familjen, sepse mund të ketë nevojë në situata të caktuara për mbështetje, sidomos në muajt e parë. Në një moment supozojmë se familja e abuzon këtë fëmijë që e ka marrë në kujdestari. Si veprohet? I hiqet automatikisht? Po, nëse kemi abuzime, sigurisht që duhet të largohet fëmia, sepse nuk është në interesin më të lartë të fëmijës. Ne i kemi vendosur për të qenë i sigurt dhe jo për t'u abuzuar. Prandaj bëhet dhe monitorimi. Dhe nëse identifikohet, kemi punonjësit e mbrojtjes së fëmijës që janë në çdo njësi administrative që kanë për detyrë të identifikojnë rastet e fëmijëve të cilët abuzohen, qoftë në familjet e tyre biologjike, qoftë familje bjërësuese apo familje kujdestare. Unë jam një person i vetëm, nuk kam grua, po dhe dua të marrë në kujdestari. Njërën prej vajzave dhe djemve që kanë futur këtë metodën që duhet përqafohet nga të gjithë urgjent. Supozojmë se njëri nga fëmijët që merret në kujdestari kërkon të qëndrojë gjithë kohën në atë familje. Si veprohet? Tani, në fakt mund të qëndroj për një periudhë të përkohshme, apo mund të qëndroj edhe për një periudhë të gjatë, sepse në fakt varet shumë nga situata e familjes biologjike. Nëse familja biologjike i plotson kushtet, atëherë në interesin më të lartë të fëmijës është rikthimi në familjen biologjike dhe prandaj bëhen dhe kontaktet midis fëmijës dhe familjes gjatë kohës që fëmia është familjen kujdestare, që mos ta humbasi apo shkëpusi marrëdhënien me familjen biologjike. Por mund të ndodhi që familja biologjike mund mos t'i krijojë kushtet ndonjëherë, sikurse kemi fëmijë në institucione rezidenciale që dalin rinë deri në moshën 18 vjeç dhe dalin nga institucionet në moshën 18 vjeç. E njëjta gjë mund të ndodhi edhe për një fëmijë në familje kujdestare që familja biologjike mos t'i arrijë dot t'i plotësojë ato kushtet, kështu që qëndron formalisht apo zyrtarisht me vendimin e gjykatës deri në moshën 18 vjeç, por nuk do të thotë që duhet ta shkëpusi marrëdhënien. Po, një familje kujdestare, a mund ta marrë fëmijën nga një nga këto qendrat? Institucionet? Po, në fakt ne të gjithë fëmijët i kemi marrë nga institucionet rezidenciale, nga shtëpitë e fëmijëve. Sepse kërkon më shumë punë që ta marrësh nga familja biologjike. Pse? Sepse do të thotë që ne duhet kemi një listë të familjeve pritse të familjeve kujdestare në ato regjistrat e bashkive, që në momentin që ne identifikojmë një fëmijë ta vendosim direkte duke parandaluar institucionalizimin e fëmijës. Edhe në botë në fakt kështu ndodh që bashkitë kanë ato listat e tyre dhe në momentin që një fëmijë identifikohet në rrezik e parandalon vendosjen në institucion duke e vendosur në familje kujdestare. Ja më ndihmon edhe një me foton e fillimit, sepse jemi në fund. Është ajo foto që ne komentuam. Ja, është pikërisht kjo foto, e cila është e gjitha dashuri, sepse aty është një familje vërtet. Është një familje biologjike, po mund tjetë edhe një familje në kujdestari, Meg. Mund tjetë ajo një familje në kujdestari, besoj. Mundet, patjetër. Okej. Ne jemi duke folur për këtë. Bëu dhe ti, njëra prej atyre familjeve, atyre 3 familjeve të Tiranës, 5 familjeve të Shkodrës, bashkoju dhe ti. Me një fëmijë. Është gëzim një fëmijë. Është mision një fëmijë, është humanizëm një fëmijë. Unë do ta bëj nesër këtë gjë. Do të mësoj se ku i ka zyrat Megi dhe do i them, kam nevojë për një fëmijë.
Okej, me këtë falenderit. Shumë faleminderit dhe juve. Mirë, dhe ju komplimentoj juve të gjithëve për këtë nisim që keni Faleminderit. nisur. Ishte gjithçka për sot që jemi nesër në të premten e kulturës, artit, poezisë dhe të qefit madh. Ndajemi këtu. Natë e mirë.